Ditën e shtunë para dite është zhvilluar mbledhja e radhës e Këshillit Bashkiak të Beratit, e cila ka marrë në shqyrtim dhe ka miratuar tre pika të rendit të ditës, duke nisur fillimisht me strukturën e institucionit. Kështu është paracaktuar pika e parë relacion dhe projekt vendim për miratimin e numrit të përgjithshëm të punojësve të Bashkisë Berat dhe njësive shpenzuese të Bashkisë Berat. Në pikën e dytë është përcaktuar një shtesë në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 81 të datës 29/12/2020 për miratimin e buxhetit të Bashkisë Berat për vitin 2021 dhe projekt buxhetin afatmesëm për periudhën 2021-2022, ndërsa në pikën e tretë dhe të fundit të rendit të ditës të ndryshme, Këshilltarët Bashkiak kanë kaluar miratimin e ndihmës ekonomike të muajit nëntor të këtij viti dhe është njoftuar se ndihma ekonomike e muajit dhjetor do të kalojë në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak që do të zhvillohet së shpejti me rastin e miratimit të buxhetit të vitit 2022.